Presidenti e Kosovës Vjos Osmani ka mohuar që partnerët ndërkombëtar të kenë kërkuar që Kosova të heqë dorë nga njëja reciproke me Serbinë. Osmani ka shtuar se qëndrimi amerikan është i qartë dhe se presidenti Joe Biden dhe sekretari Antony Blinken kanë kërkuar që njëja reciproke të jetë në qendër të marrëveshjes. Këto komente para e shtetit i bëri në konferencën e përbashkët me presidentin e Maltës George Vella. Njohja reciproke është domosdoshmëri të jetë pjesë e marrëveshjes finale, kurse, si që dini, qëndrimi amerikan ka qenë dhe është i qartë. Presidenti Biden me shkrim ka kërkuar që njohja reciproke të jetë në qendër të këtij procesi. Sa i përket targave ilegale dhe kërkesës ndërkombëtare për shtyrjen e afatit për 10 muaj, Osmani ka thënë se ka pasur kohë të mjaftueshme për të bërë konvertimin tyre në RKS. Presidenti Osmani ka shtuar se jo vetëm që është e paligjshme, por është edhe pamoralshme që targat e Miloševićit të qarkullojnë nëpër Kosovë. Kosova është shtet i sundimit të ligjit, shtet ku gjithë qytetarët trajtohen të barabartë dhe duhet të jepet fund ndikimit të bandave kriminale, të cilat i kërcënojnë qytetarët të anë sërb, dhe çdoherë kur ata dëshirojnë kjo pakisë që kanë mbetur, dëshirojnë të i përdorin targat e ligjshme të Republikës e Kosovës, kërcënohen në përmjet djegjes së shtëpive, djegjes së makinave. Ndër të tjera, presidentja ka folur edhe për liberalizimin e vizave, duke thënë se Kosova ka përmbushur të gjitha kriteret. Andaj si pasaj duhet të jepet fund për jashtimit të padrejtë të qytetarëve të Kosovës nga ky proces. E mbështetje për proceset integruese të Kosovës dhe për liberalizim të vizave, ka dhënë edhe presidenti Maltës George Vella. E ritheksoi mbështetjen e vazhdueshme të Maltës për Kosovën në rrugtimin drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Mirpres raportin e Komisionit Evropian dhe inkurajoi Kosovën të vazhdojë rrugtimin reformues drejt perspektivës evropiane. Malta mbështet propozimin e KE-s për liberalizimin e vizave pasi Kosova ka përmbushur të gjitha kushtet. Presidenti Maltës është pritur në takim edhe nga kryeparlamentari Glauk Njufca dhe kryeministri Albin Kurti.